Agjërimi, faktori ngritjes shpirtërore dhe I qetësimit të mendjes. Sot, nga aspekti shkencor, është vërtetuar se agjërimi jo vetëm që ndikon në ngritjen shpirtërore të njerëzit, por edhe në qetësimin e gjendjes psikike dhe mendore të tij. Është vërtetuar shkencërisht se në kohën e agjërimit rritet ndjeshëm sasia e hormoneve, si androfina në gjak, çka ndikon në përmirësimin e dukshëm të gjendjes shpirtërore dhe psikike të agjëruesit. Kjo bëhet për shkak të një gjendje të qetësuar mendore tek njeriu dhe për rritjen e nivelit të përqendrimit të agjëruesit.